Në kuadër të prioriteteve të qeverisë Rama, gjatë vitit 2020, së bashku me Fondin Shqiptar të Zhvillimit, Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, qeveria shqiptare ka negociuar një marrëveshje për zhvillimin e turizmit dhe infrastrukturës në vend. Kjo me objektivin e qartë për të rritur kontributin pozitiv të turizmit, atit të qëndrueshëm, të përgjeshëm në raport me zhvillimin e infrastrukturës. Programi do zbatohet nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe do të zgjatë deri në vitin 2025. Ai do të fushë, në fushën rëmtarisë së tij, janë modelet e zhvillimit ekonomik lokal të udhëhequr nga turizmi në territoret e 4 bashkive pilot, Fier, Berat, Shkodër dhe Korçë. Këto janë zona me potencial të gjerë turistik, potencial dhe nevojë të ndërlidhjes në zonat përreth, kombinuar me nismat infrastrukturore dhe turistike që tashmë janë në zbatim. Të katërta bashkit të përfshira në program do të kenë një larmshmëri investimesh, si në zonat me potencial kulturor, ashtu dhe në zonat me potencial natyror, duke siguruar rehabilitimin e objekteve të trashëgimisë kulturore, por dhe zhvillim të mëtejshëm të turizmit. Dëshiroj të sjell në vëmendje qytetarëve disa nga përfitimet e drejtë për drejta nga kjo marrëveshje financimi. Në tërsi, qytetarët e Lurës do të kenë së shpejti një rrugë të rehabilituar, do të ndërlidhi Berlatin me Lurën. Qytetarët e Fierit dhe zonave përreth do të shohin investime në zonën bregdetare të Fierit, në zonën bregdetare të Darzezës, nga lumi Seman në lumin Vjos, rehabilitim të zonës së Apollonis, duke e lidhur këtë të fundit edhe me Bylisin nëpërmjet përmirësimit të infrastrukturës lisë rrugore. Në Shkodër do të mundësojmë një ndërhyrje të integruar në zonën e Liçenit dhe në Shirok dhe në Zoga e Kufi, duke mos haruar ndërhyrjet e integruara në investime në Kalan e Rozafës dhe në Muzeun e Arteve të Bukura në Shkodër. Në Berat, do të ketë një vëmendje në përmirësimin e ofertës turistike malore të zonës me investime në zonat natyrore në parkun e Tomorit në Berat, si dhe ndërhyrjet e integruara në Kalan e Beratit. Në Korçë, do të përqendrohemi në përmirësimin e ofertës kulturore në zonat rreth qytetit, si dhe ato malore, duke konsoliduar një ofertë të integruar turistike për rajonin, duke parashikuar nisma si restaurimi i manastirit të Shën Prodhomit dhe Shën Maris në Voskopoj, rrugëtimi gastronomik në Korçë, duke përfshirë këtu edhe muzeun e Boboshticës. Do të kemi gjithashtu rehabilitimin e rrugës Ersek përmet. Kjo marrëveshje parashikon një financim për 100 milion euro, nga të cilat 40 milion do të jenë mbështetje përmes granteve nga Bashkimi Evropian, nga Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim. Në këtë kuadër, programi merr formë përmes tre komponentëve prioritar: infrastruktur, turizëm dhe inovacion. Në vijim janë dhe dy marrëveshje të tjera, dy projekt ligje që unë do të prezantoj. Së pari projekt ligjin i cili lidhet në mënyrë të drejtë për drejtë me mbështetjen që Banka Ndërkombëtare Ndërtim dhe Zhvillim, Banka Botërore për projektin dhe reagimin ndaj emergjencës COVID-19 i ka dhënë Shqipërisë në shumën prej 15 milion euro. Sigurisht situata e pandemisë është një situatë të cilën jetojmë çdo ditë dhe është një situatë që qeveria shqiptare i ka dhënë një mbështetje të menjëhershme që në momentin e parë që situata u shfaq. Nuk dua të ndalem në të gjithë mbështetjen buxhetore që janë dhënë në vite prej vitit 2013 deri në 2019-ën me buxhete të shtuara për shëndetësinë, me 20.6 miliard lekë investime në infrastrukturë, në 300 qendra shëndetësore të përmirësuara, por dua të theksoj se situata e emergjencës së shfaqur këtë vit dhe ajo e cila do të vijojë në vitin tjetër në raport me mbështetjen në raport me shëndetësinë ka siguruar një rritje të buxhetit për shëndetësinë në nivelin e 3.7% të produktit brendshëm bruto për vitin 2021. Për vitin 2021, kostoja totale e prioriteteve për përballimin e pandemisë përfshin rritjen e pagave të mësuesve, të mjekëve dhe infermierëve në nivelin e 40% mbi pagën në funksion, sikurse edhe rreth 7 miliard lekë shpenzime shtesë, të cilat përfshin dhe koston e parashikuar për vaksinën anti-Covid. Sigurisht, mbështetja që Banka Botërore jep nëpërmjet shumës për 15 milion euro që vjen në përmjet kësa marveshje, synon fuqizimin e funksioneve kryesore të shëndetit publik për frenimin, për andelimin e për hapjes e COVID-19, fuqizimin e sistemi shëndetësor për rritjen e kapaciteteve në trajtimin e rasteve të COVID-19 dhe së mundjive që lidhen me të, mbështetje për masat e distansimit fizik dhe komunikimit në distancë. Së treti, kemi ratifikimin e marrëveshjes për bashkëpunim ekonomik ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Emirateve të Bashkuara Arabe.
Kjo marrëveshje synon rritjen e bashkëpunimit mes dy vendeve. Është një mbështetje që Emiratet e Bashkuara Arabe kanë dhënë vite në raport me bashkëpunimin ekonomik për Shqipërinë. Dua të përmend këtu disa nga përpjekjet në vite për të intensifikuar këtë marrëdhënie ekonomike, duke filluar nga investimet e huaja direkte në vitin 2019 që shkuan në shifrën e 89 milion euro dhe në vitin 2020 për te fakti që është një situatë e vështirë pandemie me një investim gati 40 milion euro. Kjo marrëveshje synon konsolidimin e këtij bashkëpunimi industrial, tregtar, investimeve në turizëm, logjistik dhe infrastrukturë. Marrëveshja do të shtrihet jo vetëm në bashkëpunim ndërqeveritar, por edhe në bashkëpunimin e sektorit privat, duke nxitur sipërmarrjet private për zbatimin e projekteve në fushat e bashkëpunimit ekonomik me interes reciprok. Në vitet e fundit, bashkëpunimi mes Shqipërisë dhe Emiratet e Bashkuara është intensifikuar edhe përmes platformës së shmangjes së tatimit të dyfisht dhe parandalimin e evazionit fiskal në lidhje me tatimin mbi të ardhurat dhe kapitalin apo ai për nxitjen dhe mbrojtjen e investimeve. Marrëveshja që propozojmë dhe shpresojmë të miratojmë sot, I përgjigjet dhe synon dhe I paraprin rritjes dhe zgjerimit të këtij bashkëpunimi ekonomik, investimit të shtuar të direkt, huaj direkt për ekonominë shqiptare, dhe besoj dhe shpresoj që kjo në vitet e ardhshme të konkretisohet me shifra të shumë fishuara nga ato që përmenda pak më parë. Qeveritë kanë rënë dakord për një listë projekte specifike, të një natyre strategjike, që plotësojnë edhe objektivet e marrëveshjeve të mëparshme ekonomike, ku mund të përmendim zhvillimin e portit të Durrësit, mundësitë e investimeve në industrinë e turizmit, bujqësisë dhe logjistikës në Vlorë, Sarandë, Eksamil, investimet në fushën e turizmit në zonën e përmendit. Janë tre projekte ligje shumë të rëndësishme për zhvillimin e vendit, kështu që unë shpresoj që ky parlament I miratoj sot. Faleminderit. Faleminderit, zonja ministre.